Veprojmë kur djali me të cilin po kaloj me të, thotë se nëse mbulohesh do të ndahemi. Gjithashtu ai kërkon që ne të bëjmë marrëdhënie seksuale pa bërë nikahun. Ndahu nga ky njeri pa u lidh mirë me të dhe pa bërë fejes dhe asgjë. Ndahu, ky njeri që të vën kusht, ky njeri që të vën kusht që ti të kundërshtosh Allahun, të heqësh shamin apo mos të vendosësh shamin për të kaluar jetën me të, pejgamberi alayhis salam thon la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Nuk lejohet i bindesh krijesës kur kundërshtohet krijuesi. Ai lloj burri që të vën ty kusht mos mbulesën për të martuar me të, kur mos qoft burri jot. Kur mos u boft burri jot, sepse nesër pas nesër i teket për i gjë tjetër, pastaj kur të bëhen me fëmijë i teket për i gjë tjetër, e s'mbarojnë asnjëherë. Tregoja kufinin qysh në fillim dhe thuj stop, unë nuk mund të vazhdoj më me ty dhe më mirë. Pasha Allahun do ta kompensoj Allahun në një formë tjetër. Mos u marto me njëri i cili ty të vën kusht kundërshtimin e Allahut, të vën kusht gjunahun. Edhe tjetra, thot bërja e marrëdhënies seksuale pa nikah, absolutisht mos prano. Mos prano të bësh marrëdhënie seksuale me një mashkull pa bërë nikah me të, sepse quhet zina, quhet imoralitet dhe imoraliteti e ka dënimin të rënd, si në këtë botë edhe në botën tjetër. Kështu që më mirë pa të se sa me të. Mos ju bind, le të prishet kjo lloj gjëje, edhe Zoti i Madh siç ka thënë pejgamberi alayhis salatu selam, kush e lën diçka për hatër të Zotit, Allahu do të kompensojë me diçka që është më mirë se sa ajo që po lën. Leje për hatër të Zotit edhe ti ke për të habit se si Allahu do ta zëvendësojë këtë me më të mirë ky surrat patate njerëj.